qyrete Beluli lajmëruat nga rrugët e Europës është veshur me një stil si qikat e saj. Qyrete Belulis ndalet se sillur i projektet e reja muzikore të cilat rezultojnë shumë të pëlqyre nga publiku, ajo vazhdon të jetë shumë e dashur për publikun e saj. Këngëtarja është shumë aktive gjithmonë edhe në rrjetet sociale me postimin nga më të ndryshmet. Në fotografinë e fundit ajo shihet se është në Gjermani dhe është veshur mjaft bukur. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.